Në Shkodër, prej 37 vitesh, një mjeshtër vazhdon t'i jap jetë makinave të qepjes. Nimet Shehi është një nga ata njerëz që i qëndron besnik punës me dorë dhe zanati që ka shoqëruar gjithë jetën. Fillova në fabrikë Kuzë si mekanik makinash qepse. Pa vitit 89 deri në 94. Normalisht fillimet si gjithmonë janë vështira, nuk ka çdo gjë të lehtë, por me kalimin e kohës njeriu i mëson ecë përpara. Edhe pse teknologjia ka sjellë makineri moderne, Nimeti me mjeshtërinë e tij vazhdon të rikthejë në jetë edhe modelet e vjetra. Ndërthurja mes vjetrës dhe modernës ka ardhur gradualisht. Pra, kishte makina gjys elektronike, tash janë bë elektronike. Por thelbi është po i njëjtë me fjalë, se qëllimi i qepjes është i njëjtë me fjalë. Nimeti është i vetmi mjeshtër në Shkodër që riparon çdo lloj makine qepëse. Gjithmonë kam synuar që me dal jashtë asaj konturit të gjonave thjesht komode, okay, por asysh eksperienca bën edhe punën e vet. Jam gati 36 vjet. Për të, kjo punë është më shumë se zanat, është pasioni që shoqëron çdo ditë në punishtën e tij. Ka momente të caktuara që normalisht diçka nuk ec mirë, te kam bë me qejf dhe vazhdoj me e bë me qejf. Kjo është arsyeja që jena në këtë pikë në fjalë. Për mjeshtrin Nimet Shehi, kjo është një pjesë e jetës që nuk ndahet nga përditshmëria. Profesione si ky tregojnë se pasioni dhe dora e njeriut mbeten të pazëvendësueshme.